Ky emision mundësohet nga Kolegji Universum dhe Shkolla Finlandeze. I fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës, universiteti më i madh publik dhe më inovativ në SHBA. Kolegji Universum transformohet në Uni. Universum International College. Ky partneritet strategjik përfshin të gjitha fushat e studimit, duke i mundësuar studentëve tanë një edukim të klasit botëror me kostot të përballueshme. Filloni studimet në Uni dhe përfundoni ato në Arizonë me diplomë të dyfisht. Universum International College dhe Arizona State University. Së bashku, fuqizojmë Kosovën. Shkolla Finlandese lanson programin Impact në Kosovë. Tani edhe në gjuhën shqipe, me çmim të përballueshëm, duke filluar nga 195 euro në muaj. Apliko tani në shkollën me sistemin numër 1 të edukimit në botë. Mirëmbrëma gjithë shikuesve të televizionit Duka Gjini, mirë se vini edhe sonte në emisionin Pak pa thënë Natën e Mirë. Unë jam Genta Cana dhe siç do na tjetër, edhe sot jemi bashkë me ju. Në emisionin e sotëm kam të ftuar dy personazhe që janë shumë aktiv me punën e tyre. Bashk kanë vizituar e kanë kërcyer në për shumë shtete të botës, e sot me ne do ndajnë shumë çka edhe nga përvoja e tyre. Zonja dhe zotrin, me neve sonte në Pak pa thënë Natën e Mirë, Gazmen Dervishi dhe jeton Qafleshi, mirë se na erdhët. Mirë mbrëma. Jeton, mirë se erdhe, si je? Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, Gazmen, përshëndetje, kënaqësi, rahatoni, qysh moni. Si jeni, si keni qenë? Mirë, faleminderit. A jeni lodhë, puna mirë? Po, po, mirë, faleminderit, përgjithësi. Mirë, faleminderit, faleminderit që keni gjithë kohën me qenë pjesë e jona, kështu që ju falenderojmë nga zemra, tu e pas parasysh sigurisht edhe jetë dinamike, edhe angazhimet e gjithë shka tjetër. Ta shqyshmet, a jo me Prizrenit, a nuk jo me Prizrenit? Të dyat, po ma shumë pesha... Kishpa ju fajm dejt, për ftesën që na kitin bërë, me qëtë se pyte për Prizren, unë kisha thonë që aja gojdhëna e shadërvanit ujtë, shadërvanit nuk i dhe të poshtë, kështu që qëndrojmë pra pasaj. E vërtet, e vërtet, edhe pse të diso nuk o që ka dhezë shumë, si do mos të një kolegi jime, se po vazhdojnë me thunë që o, nuk ka dhezë dhe une. Po gjësësi une një dyherë kom pi uj, edhe ja ku jam, Prizren. Ja vlin, dëso që ja vlin. Definitivisht. Si ju ka shku gjithë këj vetë, ose më saksisht vera në përgjësi, sa keni qenë të angazhum, a keni pas kohë për pushime, qysh ka qenë, Gazmen? Faleminderit për pyetjen. Para se të përgjigjem unë, ja kisha dhënë fjalën Jetonit, me qenë se Jetoni është drejtori i ansamblit, kështu që i kemi pakat. Gjithsesi, një faleminderit shumë për ftesën, kënaqësi është jona që jemi pjesë e këtij emisioni tuaj. E nisëm shumë mirë me një farë lloj karizme të ujit të shadërvanit e tjera e tjera, po sa i përket aktiviteteve që ansambli ynë lidhe Prizrenit organizon po gjatë një viti kalendarik, pothuajse ja ka arritur në masën 99%. Ka qenë një vit jashtëzakonisht i mirë, kemi pasur shumë aktivitete kulturore, artistike, programe, koncerte tradicionale, koncerte të organizuar nga ansambli Lidhja e Prizrenit, po ashtu edhe pjesëmarrje në për shumë festivale në barkomtare dhe ndërkomtare. Kosa si shumë festivale ishin, se e kam një letër, do me thonë, me krejt festivalet e mund shmi që keni marrë pjesë. Po, e gjithë kjo është realizu falë punës e madhe që bëjmë bashkë me kolegu, me gjitha gjeneratat e reja, me gjitha ta aktivitete të cilët e dojnë fushën e kulturës, edhe ne merrimi maksimalisht me ta gjatë gjithë javës. E përmendit, do me thonë, një verë super të ngjeshur, do me thonë, në kalendar, gjithçka, do me thonë, që keni pas, që jeni përfshinë për festivalit të ndryshme, po për vete, sa ke pas kohë për me pushu, ose me gjithë në shtani kohë pak për vete në mu relaxu? Përveç asaj, mund të them se ne dytë jemi edhe punëtor të arsimi, punëm në për shkolla, ku jemi mësimdhënëse. Do flasim pasaj. Kras kësaj, ne sigurisht se edhe si sekondare kemi edhe këtë aktivitetin që e zhvillojmë për gjatë vitit kalendarik.
Sa i përket anës time profesionale, mundohem brenda mundësive të mia që të gjej kohë dhe të gjej mundësi që me familje mi kalu disa dit, por gjithsesi të mos i lënë anash edhe aktivitete, sepse na po thuaj se çdo muaj, çdo javë kemi aktivitete, jemi të angazhuar me të gjitha grupuesh, kemi një gamë të gjerë aktivitetesh, pastaj edhe kemi shumë antar të grup moshave të ndryshme, që secili dhe secilës ju japim mundësi që ta promovojmë veten, qoftë në qytetin e Prizrenit, qoftë në ndonjë aktivitet tjetër që organizohet jashtë qytetit, në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni e deri te Emiratet e Bashkuara Arabe, të cilët ishim këtë vit. Aq larg, domethënë, aq larg. Po. Edhe unë do të isha kyçur këtu, të pas parasysh që puna jonë me aktivitetin e vallëzimit, domethënë përmes ansamblit, po thuaj se asnjëherë nuk përfundon. Po. Sa pregaditemi për një festival, për një koncert. Prej asaj dite që përfundojmë atë natë koncertin, për ne është fillimi për punë të tjera, pasuse që do të vjenë. Sa përket verës, edhe anës familjare, si që thate dhe ju, si që thate kolegu, ne jemi punëtor të arsimit me vite. Po, që 30 vite nëse zgaboj. Une 30 vite punoj në arsim, gjenerata, kështu që, për ndryshe kam 5 fëmijë, jam gjysh, jam gjysh, dhe faleminderit me gjithë të tjertë, edhe puna jonë, përveç punës arsimore edhe punës kulturore, kuptohet që duhet mi kushtu pak rëndësi edhe familjes. Sa po gjem hapësirë, nuk e dim, sa do të jetë të kënaqur bashkëshortja edhe fëmia me ne, që të pos parasysh që jemi shumë të angazhuar, mbetet për të pyetur ato, por gjithsesi ne mundohemi aq pak kohë që kemi t'ia kushtojmë familjes. Po, okay, ti po thon nuk e di, po megjithatë kur po shkoni në shtëpi apo ka konflikte, domethënë, qoftë prej anës së gruas, qoftë prej fëmijëve. Ta them sinqerisht, tani pa pas përkrojen e familjes, nuk kishim pas mundësi me arritë edhe këtë rezultat që 18 vite që jemi me ansambël. Apo më mirë themi, ne që nga mosha e re fëmijërore, për shembull nga mosha 6 vjeçare kam filluar me këtë aktivitet, përveç punës profesionale që e zhvillojmë me gjenerata, me gjitha të tjera, mundohemi gjithsesi të gjejmë një kohë. Po. Gjejmë një kohë sepse familja është e shenjtë dhe duhet i kushtojmë rëndësi vajzave, studimeve që i kemi në përstudime, me punën, me aktivitetin e vetë që mbanë. Po besojm që jemi aty. Do okay. E kemi mirë kuptimin e familjes. Shyqër Zotit, pa mirë kuptim të familjes, shyqet edhe vetë, definitivisht si, nuk ishte me pas as sukses, as gjë tjetër. Jeton, po sa ka qenë sfiduese dhe e vështirë gjithë nisma në shta e ansamblit, qysh ka qenë fillimi, a ka mundësi pak me na dhonë ma shumë detaj edhe me na full për këtë pjesë? Po pa tjetër se... Ne si dy bashkëthemelus të ansamblit, më qysh para 18 viteve, për tete nuk ka qenë në letë. Ne kemi qenë edhe ishë valtarë të një ansamblin në Prizren, edhe pastaj me t'i përfundu studimet, vendosëm që së bashku ta hapim një organizatër qeveritare kulturore. Sigurisht se në njërë graduale kemi arritur me punën dhe përkushtimin që e kena bo, jemi mundu që të fillojmë me grup mosha, që të fillojmë të arrisim aktivitetin nga vitin e vit, ka qenë sfiduese, vërtet nuk kemi pasë lokale, kemi bërë ushtrime në për disa bodrume, jo ndoshta dhe higjienike, pastaj duke pa, duke bo, duke kalu dhe duke u avancu, kemi arritur që me së bashku me thjesht me ato gjenerata që i kemi pasur, që të shkojmë tutje. Fillimisht kemi pasur diku 20-30 antarë, ndërsa pas 18 viteve, kur vishë tash nga po flasim, kemi rrëdhë 250 antarë. 250 antarë? Kemi rrëdhë 250 antarë të gjitha grup moshave. Kemi 7 grupet të valeve populore, dhe më thonë, që ne punojmë. Edhe për kundër që tha kolegu, jemi edhe në arsim, dhe më thonë, dhe kemi apo s'kemi kohë që t'i përkushtohemi familjes. Ne vazhdimisht gjatë 7 ditë njave punojmë pandër prerë, me gjitha gjenerata, sidomos me valle, se fokus që në mas shumë të është e valle. Por gjithmonë duke mos e përjashtu sepse ne kemi edhe orkestrinën popullore dhe kemi këngëtarë ku bashkarisht në për çdo fest së bashku krentojmë, festojmë, qofshin ato festa kombëtare shtetërore, por sigurisht edhe ditëlindja e ansamblit e cila në fund rezulton me një sukses të madh. Andaj për gjatë gjithë këtyre 18 viteve vërtet ka qenë sfiduese, kemi pasur lëllëj sfida, lëllëj telashe, lëllëj probleme, vështirësi, po i kemi kapërcy. Me vetëm arsye
nëse e dan këtë profesion që e bën me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemrën. Tani më po besoj që edhe pas 18 viteve jeton edhe gazmen, tani më e keni ndoshta edhe pak sa më të lehtë në aspektin po flas edhe financiar, sepse po besoj që e keni edhe përkrahjen nga komuna e Prizrenit, qoftë edhe nga ministria ndoshta. Sigurisht se primi pas gjitha këto suksese kërkohet edhe. Po sigurisht, sigurisht. Nuk mjafton vetëm mbështetja morale. Exact, te përmende me në bodruma, do më thoni, keni zhvillu ato aktivitete, kurse... Unë kisha cekë dhe diçka që gjithmon, forca dhe përkroja ma madhe tek ne, kanë qenë vetë antartë. Po. Shtylla kryesore jenë fëmit, jenë print, të cilin në mbështesin dhe rezultatin për të cilin kemi orë dhe dhe këtu, du t'i falendrojmë ata, duke filluar nga generatat e reja, si shta kolegu, e deri tek ata me të vjetrit. Generatat e reja prej sa viteve, qysh fillon ose po, ne zakonisht çdo vit hapim një konkurs, po. E kemi shtu në traditën tonë, nga mosha 7 vjeç, deri në moshën 20-22 vjeç, që vazhdimisht ne pranim. Por edhe kur po flasim tash, akoma veç edhe kemi të hapur konkursin, dhe kemi një interesim jashtëzakonisht të madh për të qenë pjesë ansambli. E sa është e vështirë me punu me këto grup moshat e reja, 7-8 vjeçar, se realisht janë shumë të vegjël edhe... Po. Se na jemi që tham pak ma parë, jemi punëtor të arsimi dhe jemi edhe në botën e tyre, po. Na dim se si të cilin me ta. Si me ju qazëm me tonë. Doshta do kisha shtuar dhe do kisha thënë që puna ma letë për ne është puna kur punojmë ato generata. Dhe, okay. Jo, shumë seriozisht për jo thamë, dhe ne jemi shumë krenar që e gjem një gjutë për bashkët të pas parasysh që përvojën tonë në procesin edukativ mësimor, na ndimon shumë për me punu me gjitha ato generata. Gjithmon, duke pas besimin e plot të këprint, sepse edhe print e din që fëmit e tyre në duart kujt i kanë. Sepse nuk është letë, nuk është letë, ta marrësh sot një fëmi të moshës 8, 9 apo 10 vjeqare, dhe ta qësh me një shtetë evropian, bje fjale me një festival 7 ditë, 10 ditë, është një përgjësi e madhe. Po, falë mirë kuptimit që kemi me print, të gjunën e përbashkët, dhe shumë, do me thonë se dhe efektive që na sjellë rezultat tek valtart, tek nxënësit, na i arrim dhe suksesi jonë është gjithmonë aty ku duhet. Po besojmë që sa ta kemi shëndetin edhe forcen, do të mujmë ta vazhdojmë edhe këtë punë, këtë aktivitet edhe me tutje. Realisht, keni qenë aktiv edhe nuk e keni ndalë valën, do të thotë, edhe aktivitetin, edhe në periudhën ndoshta më të vështirë të shtetit ton, në periudhën e luftës. Apo na falni pak për këtë pjesë edhe për natë kohë se si ka qenë? Ndoshta, se di sa je i informu, për ne jemi themelu si ansambli vitin 2006. Po. Ne vetëm si ish valtar, ne mund të flasim për këtë periudhë. Po. Do të thonë, kur kemi qenë student, kemi qenë të angazhumë. Për shembull, personalisht kam qenë i angazhumë në ansamblin akademik të Universitetit të Prishtinës, në atë periudhën 98-2000-2001. Ka qenë e vështirë, ka qenë edhe shumë sfiduese, sepse kemi marrë pjesën për aktivitete, ku ndoshta ndonjë vet ka qenë edhe e ndalume, por ne ja kemi arritur. Po, a ju ka ndodhë ndonjë herë, do të të që t'ju pengoj dikush në prova ose në koncert, gjatë gjithë kësaj eksperiencë që e keni qysh nga themelimi në 2006 e deri më tani? Ndoshta mund të ketë pasur ndonjë pengesë ose ndonjë gjatë të pa dëshërume, po ne i kemi të kalu me shumë knashësi. Unë më të petë në bërsh pak ma parë që më ashtrove pytjet se i përket punës e mbështetës dhe financave, sigurisht se pa pas mbështetje financiare nga niveli, sidomos nga niveli lokal, edhe nga i qëndronë, dhe është e pak e pa mundë, mi ardhë gjitha këto rezultate. Po sa ka qene knash me gjithë kjo mbështetje nga ana e komunës së Prizrenit? Deri para 3-4 viteve ka qenë pjesërisht e kënaqshme. Ndërsa që tani që 2-3 vite, normal që ne kërkesat tona dhe apetitet tona janë shumë të mëdha, sepse sa më shumë që kemi, aq më shumë bëjmë. Po, thjesht jemi të kënaqur me mbështetjen që komuna e Prizrenit neve po na bën tani, por gjithsesi edhe kemi krijuar një partneritet që aktivitetet që zhvillohen në kuadrët e festave kombëtare dhe shtetërore
jemi pjesëmarrës, domethënë organizatorë, është drejtoria kulturës, servisit dhe sportit, domethënë dhe shumë aktivitete tjera që komuna i organizon, ne e mbështesim aktivitete, por edhe kur kemi nevojë për mbështetje, ata na rrin kashi. Është domethënë në prezant po bëhet një punë e madhe, jashtëzakonisht e madhe, sidomos në fushën e kulturës, edhe ka organizime çdo ditë pothuajse nga secila organizatë, qofshin ato qeveritare apo edhe ata individ, na për shembull si ansambël, përveç pjesëmarrjeve tona që i kemi në festivale dhe që zhvillojmë koncerte dhe aktiviteteve në qytet, ne organizojmë edhe festivalin folklorik balkanik që e kemi quajtur festivali folklorik i fëmijëve Ura. Këtë vit kemi shënuar edicionin e 6. Kemi pasur diku rreth 25 grupe nga Kosova, nga Shqipëria, Maqedonia dhe përtej. Për dy ditë me radhë, me 8 dhe 9 qershor, ka qenë një festë e madhe e fëmijëve në qytetin e Prizrenit, ka qenë një edicion jashtëzakonisht i organizuar mirë, po sigurisht me mbështetje. E numri pjesëmarrës i njerëzve, domethënë, a ka qenë i kënaqshëm, a ka qenë tek pritshmëritë e juaja? Për dy ditë, besoni apo jo, kanë qenë diku rreth 500 fëmijë. Qytetin e Prizrenit kemi pas paradën e kostumeve kombëtare, kemi pasur aktivitet, diku rreth 500 fëmijë e kemi pasur prezant vetëm me datën 8 dhe 9. Qershor. Nuk është e lehtë, si që thatë edhe ju pak më parë, që të merrni në sa është e vështirë që na thatë më marrë me këta fëmi, po ne po i mirëpresim gati edhe 500 fëmi çdo vit, dhe sigurisht se me këtë rast po promovohet edhe qyteti, edhe turizmi, edhe trashëgimia jonë shpirtërore, kulturore, më thonë, këtë këto janë blok në një vend, dhe sigurisht pa mbështetjen nuk ishe mujtë mi andalë, nuk ishe mujtë. Gazuan, po me qenë se e ke edhe eksperiencen edhe që 30 vite jem mësim dënës, po du me të pyt pak për këta fëmi, për këto gjeneratët reja, sa e mbajnë pastaj në kontinuitet edhe folklorin ose valet në përgjithësi edhe pas moshës rritur, po e quajmë ashtu moshës 18 vjet, apo e kanë si loj periude vetëm gjatë kësaj kohë, do me thonë? Unë e mëjnë e thonë me përgjithësit pilotë, se gjitha ta gjenerata, gjitha ta fëmi që fillojnë tek ne alfabetin, e kanë fjallën aspektin folklorik, dhe më dhënë hapat e parë, levizive që i fillojnë, beso që shumë fështirë e kanë për të lërnë. Vetëm angazhimet e tyre personale, pasi të rritën, të bënë studenta dhe angazhimet e jetës, kanë një fashkëputje. Mirë po kemi raste, kemi raste, nuk jenë dvogla, jenë raste shumë të shpeshta dhe shumë evidente në ansamblin tonë, që edhe pse në student në Prishtinë, në bashkan gjitën për sëri në koncertet tona që i kemi qoftë në Prizren, qoftë edhe jashtë Kosovës. Gjithmonë duke pas parasysh që primare për ta është shkollimi, është studimet, apo vendi punës. Gjatë fundjavë kemi në Prizren edhe... Bashkon, do me thonë... Kemi raste, që ish antarë ton, edhe pse tani veç jenë martu, jenë bodhe prind, ko pas kohë në bashkan gjitën, në vinë, në falenderohen, për gjithë atë periud kohore sa kanë kalu me ne. Dhe për ne është një krenari, është një punë shumë e madhe, kër i shofim që nëzanca tonë që kanë dorë për durve tona, sot jenë intelektual të fushave të ndryshme, në kras valzimit që e kanë pas. Gjithmonë të pas për asysh angazhimet e jetës që jeta i ka sfidu dhe i ka qitë në për profesionet të ndryshme, që ne edhe nga kjo studio juaj, ndëruar, ju urojmë atyre shëndet, ju urojmë suksesën jetë, sepse vazhdojmë. Si shta dhe kolegu, ne jemi si shkollë. Ne jemi shkollë e valzimit. Ty pas për asysh që i bëjmë gjeneratat, brez pas brezi. Dhe momentin që dikush në levis për grupit parë, në studime, me arsye, gjithmonë, me arsye, ne nuk e kemi problem, sepse grupi dytë është i pregaditën pothuaj se mbi 90% dhe i bashkan gjitët grupit parë. Kështu që gjenerat mas gjenerate vjenë se cili dhe se cila në vendin e duhur. Gjithmonë duke pas parasysh talentin e tyre që e shfaqin. Talentin e tyre. Duhet themi se jenë shumë të ndërgjeshëm, jenë shumë të regullt në ushtrime dhe jenë shumë bashkëpunus. Sepse pa përkrojnë në tyre, njësë kishim mund të arim këtu ku jemi. Sidomos grupin e parë. Sidomos djemët dhe vajzat e grupit parë, që për gjdo gjë që ka kemi nevoj,
ata i kemi në mënyrë vullnetare që na përkrojnë çdo sra. Sepse janë intelektual, janë të ngritur, janë mosh, sepse 18 vite janë bashkë me ne. Po. Jo vetëm Prizren, po edhe jashtë ku kemi qenë, ne kemi qenë si unë si jetoni prind të tyre. Sepse momentin që prindi pas juve si momenti që prindi na sjell në vet. Deri te stacioni autobusa ku ne futemi në autobus për të udhëtuar, bie fjala në Turqi, në Kroaci, ku do të jetë, ne jemi prind për ta. Dhe çdo përgjegjësi e marrim me plot kompetenca prej prindërve. Kështu që pa një bashkëpunim në ndërsjellë, ky rezultat nuk do të kishte arritur. Fal Zotit, deri tani kemi kaluar shumë mirë, po shpresojmë që edhe ndarme me gjeneratat e tjera që janë pas grupit parë e do të arrim këtë sukses që e kemi me grupin e parë. Po, tu e marë parasysh gjithë këto udhime që po i cekni, që i keni pas i ashtetit, përveç do me thonë edhe këto afër Shqipëri, Maqedonia e Veriut, Kosovë, edhe shumë ma larë kufive. Sa ka pas kërkisa të qudishme, qoftë edhe prej fëmijëve, po qoftë edhe prej prenderve të tyre? A mbani me në një kërkisë që ju ka bu për shtypje kështu jeton? A ma lënë edhe një plotësim pak të kolegu, kolegu e shtjelloj shumë mirat punën e, e bashkëpunimin të reciprok me zvaltarve edhe me snesh. Kemi, ne kemi raste kur jemi bo dhe shkaktar të lidhjeve matë mira, dhe më thonë që sot janë të martuar edhe... Ka pozë, dhe më thonë, jo, dhe... Kemi disa raste, 3-4 raste i kemi kur sot janë bashkëshortë. Interesante kjo. Do të thonë ne jemi ata shkaktarë që e kemi krijuar një hapësirë dhe një mundësi që ata të njihen dhe sot janë prindë. Të dy kemi edhe kemi pasur edhe një anë edhe tjetër kemi pasur edhe nxënës nëpër shkolla për kase ku kanë qenë. Pjesë e ansamblit? Për momentin e kemi vetëm një çift të fejuar, ndërsa një 2-3 raste i kemi që janë martuar dhe sigurisht kanë kaje vazhdojnë jetën e tyre. Sa i përket asaj që thata, kemi pasur ndonjë kërkesë. Duke pas parasysh punën tonë kolosale që e bëjmë çdo ditë. Edhe duke pasur parasysh se cili prind se kush jemi ne, edhe rrugtimi ynë shumë vjeçar edhe me ta. Ata me thonë drejtën sikur se edhe ne jemi prind, sikur se çdo brengë, çdo prindi për fëmijën që të jetë shëndo, që të mos mërzitet, që mos të ketë probleme financiare etjera etjera, mund të ketë pas raste shumë sporadike, po megjithatë besoni apo jo deri më tani asnjë problem, asnjë shqetësim. Asnjë incident, domethënë nuk ka. Asnjë incident qoftë edhe ai më i vogël nuk ka pas sepse kemi qenë menaxhues të mirë të aktivitetit, kudo që kemi qenë dhe sot jemi këtu në 18 vjetorin e themelimit të ansambli Lidhja Prizrenit. Ansambli Lidhja Prizren ka një emër të madh. Përfshin edhe emrin e lidhjes, edhe emrin e qytetit, edhe emrin e ansamblit, prandaj ne ja kemi zbarë fytyrën. Ne si mosh e mesme, po e quajmë ndoshta edhe mosh e re, besoni apo jo, bëjmë një punë jashtëzakonisht të madhe me ndërmë dhe me shumë sinqeritet. Pa asë ndonjë interes, më thonë vetëm fëmiju që të ndihet komod dhe të promovohet sa ma mirë në mënyrë që edhe ai fëmi cili vetëm një herë e lëviz shamin lartë, prindërt e tyre janë po aq të kënaqur, sepse kemi koncerte kërë organizojmë, ne sala jon ku ne zhvillojmë aktivitetet, koncerte, vetëm, paramendoni, vetëm prej familjarve të fëmijëve sa në mbushën. E ku janë, ku është edhe pjesa tjetër, që kemi me të vërtet një shikueshmëri të madhe dhe kjo gjithë fal punës që e bëjmë deri më tani. Po, gazmen. Jetoni në drejtim që gjithmonë udhëtimet tona që bëhen, sa herë që kthehemi, apo themi një ditë para se të për më kthy këndej, fëmijët kërkojnë të shëndrojnë ende. Beso që kërkojnë gjithmonë të shëndrojnë ende. Për shembull, udhëtimin i fundit që ishte tani me gjenerata të reja, me të fillu për moshës 8 deri 11 vjeç, 12 vjeç që ishte në Mersin, kemi udhëtu 30 orë me autobus. Wow. Ajo ka qenë kënaqësia më e madhe e tyre, sa që i një i rritur, vështirë që do ta kishte përballuar, ndërsa fëmijët aq me lehtësi, aq me dëshirë të madhe e kanë kaluar, me kënaqësi më të madhe e kanë kaluar, saqë tani me zor presin për të ardhur viti tjetër, për me shku prapë me punë. Për sërinë atë festival, sepse është festival që mahet çdo vit, mirë po çdo herë numri
gjithmonë numrin e kemi pak të kufizuar, edhe po kemi pak, domethënë po kemi po hasni notëriosën aspektin e notëriosën në drejtim, po duhet po për përzgjedhjen në fjalën e shtatë. Po pas parasysh që kemi numër të madh të antarëve. Po 250 e cekë më herët të drejtoni. Për çdo njonin me ia gjithë vendin nga pa. Okej. Kështu që nuk e kemi pas atë problem, por gjithmonë është knarësi, punojsh me fëmijë. Me grup me gjeneratat e mëdha, po si po, sidomos me gjeneratat e reja, udhëtimet i kalojnë jashtëzakonisht mirë. Saqë për ne mandej është një shtytje për me vazhdu, për me marrë edhe një aktivitet tjetër. Na nuk e kemi vetëm një festival, kemi shumë festivale, kemi festivale përveç festivalit Prizren, po flasim gjithmonë për fëmijë. Kemi edhe festival që shkojmë në Vlorë, kemi festival në qytete të tjera të Kosovës, edhe aktivitete të tjera. Në Emiratet e Bashkuara të Arabe që përmendëm më herët, edhe gogoja shumë, domethënë festivale. Viti që nga 17 shkurtin na ka përcjell me një gamë të gjerë të aktiviteteve, siç e thash më parë, duke filluar nga koncerti tradicional që organizon Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në Prizren, ku kemi qenë pjesëmarrës me grupin e të rriturve, pastaj me datën 18 kemi pas një koncert po ashtu në qytetin e Vlorës. Sigurisht se pas kësaj kemi pas edhe aktivitete tjera që ceku kolegu festivalin e fëmijëve në Mërsin. Pastaj kemi pasur aktivitetin festivali Ura edicionit 6, nëse disa do të mund kujtohen, një festival tjetër i fëmijëve që ka qenë në Viti. Pastaj ka qenë aktiviteti tjetër pak ma gjigant, i cili ka qenë Emiratet e Bashkuara Arabe në Abu Dhabi, ku kemi qëndruar atje nga data 5 deri me datën 15 korrik. Ka qenë një festival jashtëzakonisht i bukur, i për masave botërore, edhe pse ka qenë koha dhe temperaturat kanë qenë jashtëzakonisht lartë, mbi 55 gradë. Thekse korriku. E mira ishte sa atje, duke e njohur ata edhe natyrën, gjithë aktivitetet në ambiente të mbyllura, 10 ditë ka qenë një festival i cili jo vetëm që ka qenë një organizim i mirë, por ka qenë edhe një përjetim shumë i mirë i të gjithë antarëve të cilët ka qenë prezre. Ku mos me pas mandit të shirë për me marrë pjesë të vitin e ardhshëm në këtë koncert? Ka qenë 27 shtatori, Sofra Prizrenase. Edicioni dytë, të një edicioni dytë që vërtet jemi mundu të jemi në suaza kangës dhe valdhës qytetare në komunën e Prizrenit që e kemi orë. Një koqirë ka qenë kuptohet ansambli lidhe e Prizrenit. Po festivali tradicional Sofra Prizrenese që e kemi quajtur me këtë epitet ngërthen e vete edhe promovimin e ushqime apo gatimeve tradicionale që i kemi të Prizrenit, si që dinit e na, sepse tash unë s'ka ju të regoj juve se dhe ju jeni pjesë e qytetit e Prizrenit dhe sot sa po e morën vesh, dhe të na është flia, pitja, petullat, mantia dhe ushqime tjera që janë nga... Që kryesisht janë me brumra, do më thonë. Por, duke mos i përjashtuar dhe ëmbëlsirat që gjithmonë pas përfundimit të koncertit, ato servohen dhe shërben për pjesëmarrësit dhe për gjithë ata të pranishmit të cilët janë të interesum për të shiju ato gatime tradicionale. Po harrum pa e përmendë edhe festivalin ndërkombëtar të cilët ishim në Çiprën verjore dhe aty ka qenë një festival jashtëzakonisht i bukur, i mirë, ka qenë mbështetur nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe dhe më thonë për datës 4 dhe me 9 shtator kemi qëndruar në atë pjesë, ka qenë për herë të parë kemi shku me thonë të drejten, ishte era e parë që një grup folklorik merë pjesë pikrish në atë Çiprën verjore, si që quajmë në e kuptumë edhe pak ma thelsisht atë gjendje në asaj Çiprës verjore, po thujse ose mui me shu Çiprë turke dhe Çiprë greke, ishte një histori në vete, po neve nuk në interesante. Qa ishte interesant të këj festival, na zakonisht ne që me kulturë neve nuk në interesant politika. Absolutisht, po edhe në të shumë të në rasteve, asë njëherë nuk bëjmë problem se nëse merë pjesë këj shtetë, ne nuk do të marim pjesë. Kjo ka qenë thjesht për neve gjithmonë thjesht e pa krahasueshme dhe qka është ma interesant se deri momentin e fundet kishtë për me marë pjesë dhe Serbia, mirë po kur kanë kuptu që edhe ne do t'jemi pjesë në këtë aktivitet, i kanë vënë kusht organizatorit, nëse vinë ata,
ne nuk do të vim, po dhe ata pikrisht nuk erdhen, organizatorët kishte thënë kjo është art dhe kultur, këtu nuk ka politik, kush do e ledhjene, kush do e mëzjene, po gjithë, besoni apo jo, ka qenë festival jashtë zakonisht i bukur. Po Serbi, në fakt shteti fqen nuk e që mori pjesë. Jo, nuk mori pjesë, vetëm se morën pjesë na, ndërkohë që reklamat dhe banerat dhe proklamimi ka qenë që ata do të jenë pjesë, ashtu neve na thanë organizatorët. Në kulturë dhe në sport, në asesi, unë se jam edhe në fushën e sporti, pas e që jam edhe profesor edukatës fizike, më thonë, këtu nuk ka të bëjë as pak politika, thjesht ne sa më shumë që të promovomi, sa më shumë që të promovojmë traditën, kulturën, artin, dhe gjitha ato aftësit tona që i kemi si komë dhe si shtetë. Mirë, shkojme pak publicitet edhe rikthehemi me njëherë me mysafirët tanë këtu në studio. E shikues të ndëruar, jemi rikthyer prapë në studio, jemi me emisionin pak pa thënë Natën e Mirë dhe me mysafirët tanë këtu në studio. Gjithsesi, unë po du me pyetë edhe Gazmendin edhe Etonin se sa dimë të vallëzojmë ne shqiptarët në përgjithësi? A jemi valltarë të mirë apo jo? Unë po besoj që po, okay. Në drejtim të i pas parasysh që gjdo herë, edhe në për dasma tona, në për hajengjet tona, familjare, po. Qofshin ato shumë me një numër shumë vogël, fëmit fillojnë me valzu. Po. Une përnisna për vetë vetës, për familjes, apëtanti, edhe vajzat, edhe djalin që e kam, në më thonë, qysh nga mosha e re, fillojnë me valzu. Si une, si e toni, i kemi edhe fëmit e tonë antarë, pjesë të ansamblit aty. Kështu që po besoj që edhe që ndrej... A ka qenë dëshira atyre, apo loj imponimi jo, për anës të juaj? Okay. Pa imponime, Do shta pak edhe genetika. Po, edhe ajo po. Por, sigurisht se na si kom kemi pasuri të pasur folklorike, dhe më thonë, ne shumë i për, kjo dëshmon faktit se ne kemi, jo veç muzikën e mirë, kemi edhe kongën e mirë, na kemi edhe kostumografin e mirë, ne kemi edhe performanset e mirë, ku do ne që shkojmë? Sigurisht se ne tregohemi jashtëzakonisht të suksesshëm. Familia është e shejt, absolutisht. Faktori gjenetik është baza kryesore që të lem në kuptu se pse ai femiu apo ky tjetri din me valzu. Ndashta një antari familjes mund mos dje me valzu, po ka trashëgu gjenetiken nga dikush, nga nana ose nga baba ose nga një pjesëtar tjetri familjes. Prandaj besoni apo jo, kemi jashtëzakonisht folklor të pasër, kemi valja në përgjithësi është art, art në vete, dhe më thanë, përmes valës reflektojmë levizjet, më thanë, levizjet e trupit, levizjet pastaj të gjymtyrëve të trupit, muim me mimik, muim me muzik, në formë të ritmit, etjera, etjera, më thanë, valja në përgjithësi nuk ka fond, ashtë, panela ashtë. Po cire është nështa valja më e vështira për të ekzekutuar? Kasment. Une nuk kisha me thonë valet vështirë, po kisha me thonë valet që ndoshta me kalimin e kohës, kuptohen dhe mësohen ato elementet figurative, koreografike, që duhet për bo. Tu pas parasysh gjeneratën, bëhen edhe valet. Kuptohet, me gjeneratët e reja, nuk kemi ndonjë koreografi të randë, sepse mosha e dikton. Po, kurse me grupin e parë, kuptohet që lypet një punë, lypet një angazhim, shtes, lypet një motiv ma i madhë. Një motiv ma i madhë, kështu që me ushtrime, arrijen të gjitha. Kështu që nuk ka valle që nuk bëhet, veç si lyp po. Po, shumë e vërtet, dhe rrisat mësot edhe. Po, kështu në përgjithësi, si pas jush, cila është nështa valja ma problematike të dhe me ashtu për me mësu. Problematike, por kisha me cekë për shumë. Sigurisht me ushtrimet e kemi mësu. Valet me motivet drenizës, si shtire valet e drenizës, i ka do levizje që kërkon qëndrim. Kërkon ko për t'i mësuar ato harmonizimin e elementeve koreografikë që bënë. Por nuk është që nuk bëhet.
bon gjitha, edhe këto vota të tjera. Me përkushtime, me ushtrime, me gjitha. Jeton po për ty personalisht? Për mu personalisht, do thonë, gjitha vallet janë bukura, sigurisht se vallet epike janë vallet pak ma të vështira për të mësuar nga ata të cilët dojnë më mësuar, sepse vallet me valle epike nën kuptojnë valle burrërie, valle trimërie, valle lufte me shpatë, me jatagan e tjera, ato janë valle të cilët valltari duhet me një përkushtim pak më të madh me mësuar, sepse vallet me motive kreshnike na kemi edhe në repertorin e ansamblit ton, valle ndryshe është nga vallja e shotës e cila është valle lirike. Do të thonë është valle e cila valzohet, dhe më thonë, nga një grua apo nga një vajzë, e cila valzohet nga një qift, po pse jo dhe nga dy qifte, dhe më thonë, është valë dashurie. Dhe më thonë, kjo valë e shotës, për shemblë, përdore zakonisht në përtubime tona familjare, në prahenjë tona familjare nga dy çdo kund. Ndërsa, kjo është ma e letë për të mësu. Ndërsa, këto valët burërie që janë që e përmenda, valët epike, ato e valët pak matë vështirë. Matë vështira. Në këtë rast, ne të dy më thonë, gjitha ato aftësi i kemi për t'i demonstruar edhe ne, po edhe për t'ja u transmituar këtyre gjeneratave. Dhe këto e kemi bo, sepse kemi valë tek ne, valë motive nga rajoni, nga Opoja dhe Vrini, më thonë, janë diku valë epike, burërore, me shpate, me atagane, që janë gjithëse diku 11 valë. 11? 11 valë, më thonë, e kanë nuancat e ritmit e tyre janë më të ngandalshme, edhe ato e në pak valë më të vështire, sepse ato valë luan, dhe më thonë, me të lindur, dhe më thonë, nuk është që kanë koreografi. Ato valë mësojnë, apo luan duke e shiku të parin. Dhe më thonë, këte e në valët që e në pak sa më të vështire, ndërsa valët koreografike, ose koreografit, dhe më thonë, ndërtonë për mes një grupi valtarësh, apo balerinësht, të cilat vendose në skenë. Dhe më thonë, edhe aty demonstrojnë koreografia, qoftë me muzikë, qoftë me mimikë, qoftë me ndo një formë tjetër, gjitha jo ndërtohet nga koreografi përkatës i cili din e një edhe motivin e valës që e punën, e një edhe kostumin, e një edhe muziken, taktin, ritmin dhe gjitha këto i përmbyllim me një koreografi të pasur e cila vendosen në skenë. Pra, dhe më thonë, këtu është dalimin mes valëve epike dhe lirike dhe valëve që i quim në valët e randa po ma dështira. E qartë, po valja që ndoshta nuk preferoni atë shumë, taluani, por duhet taluani, cila është, a ka një prej atyre valëve që nuk është që që se preferoni shumë, për që duhet? Ja, dhe thonë drejtën nga ona ime, nuk ka në ndër një valët që nuk preferohet, sepse me atë duhet, si shta dhe toni, na i shofim kualitetet të nxancave të valëtarve sa i kemi dhe sa mund të arrim, se tash varet edhe prej strukturës nxancave të valëtarve. Sa mund? Dikush na vjen i përgatitur. Jemi të folë edhe për shije personale në këtë rast. Janë pyetje personalisht, do të thoni, jo për nxënësit që janë. Okej, unë personalisht për veti, për shembull, nuk kam ndonjë vallë, për shembull, që do kisha thënë nuk e kisha vallëzuar këtë vallë apo nga ky rajon apo me këtë motiv, jo. Pardon ti. Po ka varësisht prej vendit, edhe prej kohës. Dhe i realizëm gjitha. Cila krajine kemi valë. Me gjitha to, ne kemi qëtë dhe ishë valtarë, dhe më thonë, pëthuj se njojmë të banë këtë fush, edhe ka herë, nështar, nuk kemi të fushës, që kemi një diplom të koreografit, po besonja për jo bëjmë punën shumë ma të madhe, se sa një koreograf, respekt për ta, po ka koreograf të cilët e kanë diplomën dhe nuk e kanë grupin. Dhe qëndrojnë e vend, shu që ne respekt për ta, në maksimum, po besojnë e për jo, bëjmë një punë jashtë dhe njështë e madhe. Sa kemi në shtetin tonë, në Kosovë, do me thonë, koreograf, që do me thonë, ka cilësi, i ka gjitha, ka për tyre? Ka, gjithësësi. Sa jemi kreativ, do me thonë? Po, absolutisht, po, do të me qenë modest. Në këtë aspekt. Po, shemë, në këtë ras, une, kur kam qenë student në fakultetin, apo në Universitetin e Prishtinës, kam qenë i inkuadrum në ansamblin akademik, ku koreograf ka qenë profesor Dilavir Kryziu, i cili është një profesionist i vërtet, edhe pas ta janë edhe disa koreograf të tjerë, më të rinjët, të cilët kanë diplomuar ko pas ko, por me gjitha ta, njëni për e ty një është Dilavir Kryziu, të cilën kemi respekt për ta, ka qenë edhe njëni për e koreografit të një, absolutisht, edhe bashkëpunojmë në ndërko, në ndonjë aktivitet, edhe thjeshtë
kemi edhe njohës të tjerë të fushës e folklorit, më thonë nga etnologia, nga etnografia, ku ta di çfarë, po me gjitha ta, besonje për jo se organizimet që bon në Republikën e Kosovës, festivale dhe aktivitete e tjera, i shojmë njerëz të tillë të fushave përkase të cilat janë edhe njuri dhe vlerësojnë, vërtet vlerësojnë në mënyrën më të mirë të mundshme. Ok, Gazmen, të kam një letër për ty me disa fjalë, ku me këto fjalë kemi mandërtu një historie. Na njona prej të fjalëve, nëse nuk të përshtatet, lirisht heke, do me thonë, po fillimisht le të zëj për publikun. Para se me të fillu, nështë i mbesë bërgjë dhe une, e kupto që unë hapat e parë, i ku marë nga koreografi Alajdin Bajagjiu, Indjeri, dhe Indjeri e në Verfutko. Kështu që respekt i përjetëshëm për ta, për punën që e kam bosë si fmi, që i ku marë hapat e partë të Alajdin Bajagjiu, të koreografia dhe Enver Futko, që sot jemi këtu. Okej, a pilezon fillimisht për publikun fjallët? Nëse veç mundësh, edhe me na kriju diçka me... Fjallët jenë këtu nur, naze, në përbisht, në përtek, nuklear, numër, ndim, navigacion, që kjo përmë përqenë më shumëti, nismë, edhe novellë. Do me thonë, me këto fjallë, kemi shtinë tekstin tonë qështë do koftë. Tekst imaginar, story imaginare, diska të momentet, veç me i lidhë, do me thonë. Në mojshë të qyshë. Me navigacion mund është me fillu në është ta pak ma letu se me naze. Sot në mëngjes, unë isa me navigacion, për të nazi, gazi, numri ishte dy antar, për të vazhduar pastaj deri në novelan. Ok, ani mirë. Shkurt mirë, s'ka lidhje. Ja, me rëndësi e kuptove. Se realisht shumë shpesh po hasi në probleme, mi qujtë ashtu probleme që nuk po din, do me thonë qysh me kryoni. Se po shkojnë kështu rënd, po i spjegojnë fjallet. Jeton për ty e kemi pak as më vonë, edhe për ty letrën. Jo, as e se. Po du me ju pytë edhe për aktivitetet e juja që i keni në për dasma, sepse realisht jeni aktiv edhe në për dasma. Po në fëllni pak edhe për këtë pjesën e dasmave, sa ka ndryshu në shta deri në këtë kohë, sa ka pas evaluem edhe dasma me valë e gjithë shka tjetër? Po, ju si që dini, për para, dasma të krye këput janë organizu në për shtëpi tona. Të më thonë edhe gjitha ato tradita i kemi transmitu mu në shtëpi, po tani pak ka ndryshu gjanat, dasma të përbon pak ma bashkohore, edhe organizimet kryesisht finale të dasmeve për organizohen e për restorante. Tani ka hynë e trend edhe, dhe më thënë, ka hynë edhe pjesmarja e valtarve për ta begatu, për ta hieshu dhe për t'i dhënë një kolorit tradicional. Po asaj dasme, kemi të interesum që vazhdimisht rezervojnë, prenotojnë, duke i pa, dhe më thënë, postimet tona për më vuse që i bëjmë në për rjetët sociali e tjera e tjera. Dhe sidomos... Pjesa ma e modë jeton, a vjen vetëm nga qyteti Prizrenit, apo ka dhe qyteteve tjera? Të thamë të drejten, krye këput dhe pëthuj se 99.9% kërkesa bohet nga gjitha qytetet e Kosovës, po siguri se pjesa ma e modë është e qytetit Prizren, por që jetojnë në diaspor. Që jetojnë në diaspor. Ata zakonisht na prenotojnë gjatë vitit kalendarik, edhe në atë sezon të ngusht, mundohemi edhe ne që sa ma shumë që t'jemi pjesëmarës, në mënyrë që të gjithë ata antarë që i kemi, studenta dhe nxënës, të mund të joshën me një meditje, me një honorar, njërë që dhe ata të ndijen komot, edhe në anën tjetër, po edhe dasmorit të ndijet mirë, duke ja bot darsmën pak në mënyrë, pak ma interesante. Ma interesante, du më thonë. Po, Gazmenda, po rritët numri kërkesave që t'jeni pjesëmarrës, du më thonë, në dasmat e tyre, në hengjit e tyre? Po, sigurisht që po, duke pas përësysh që me një darsë, me një banket, bje fjare, me një salë darsëmave, minimum jenë 300 mësafirë, më sta me dhe ma shumë,
dhe prej se cili për tyre, nëse jo këtë vit, po mrena 2-3 viteve në tashme, do të ketë një hangë familjar në gjirin dhe ngusht dhe vetin, atër duke pa parasysh që, që ajo paracitja jonë, e valtarve tonë, me kostume, me valle koreografike, me gjitha, pe e zbukuron darsme në ati qiftit për cilin jemi, kështu që edhe kërkesa tona rritën pastaj. Ok, flasim pak edhe për tradita. Cila tradita realisht duke ju pëlqejnë as pak që i kemi tonat? Tradita tona janë tradita që vërtet du t'i pëlqejmë. A duhet t'i pëlqejmë? Pas ka një që nuk pëlqejnë hecë jetonat? Me të ndrejtën, nëse ne hasim në ndonjë aktivitet ku qaj organizim, dhe më thonë, devion nga muzika, devion nga kostumi, atëherë na bën përshtypje, na lën përshtypje që na prish edhe këtë atë imazhin e atij aktiviteti. Ne nuk mund të themi se s'na pëlqen, sepse na gjithçka që ka të bëjë me fushën e kulturës, do të thonë artit në përgjithësi, e sidomos vallëzimit, për neve të gjitha janë të mira, edhe shqyqyrë që i kemi këto tradita, dhe du t'i rujmë me fanatizëm, t'i kultivojmë edhe me te, tash na për shofim që komplet rinia jonë ka marrë një qasje krejt tjetër për mes teknologjisë informative, dhe shumica e tyre, duke filluar edhe nga fëmi tanë dhe të tjerë, dhe në gjatë gjithë kohës janë, pëthuj se janë pjesë e pandashme e rrjeteve sociale. Dhe sa ma shumë edhe ne edhe të gjithë du të bëjmë thirje që t'i këthemi edhe pjesës tjetër fizike, të më thonë truitës e, të më thonë edhe vlera, po edhe marjes me sport, sigurisht edhe marjes me sport, sepse atë mund t'a kemi, teknologjia informative sa është i mi mund t'jetë nështë edhe i keqë, sepse komplet t'a shpenzon gjitha atë energji duke qenë pasiv. Andaj i ka të mirat, për i ka të këshijat. Edhe na, une mendoj personalisht se na du të mburëmi me këtë traditë që i kemi, du të kultivojmë, du të imbledhim kështu si që po imbledhim këto gjeneratat e reja, t'ju shpjegojmë, t'i afrojmë, edhe t'i promovojmë sa ma shumë, t'ja bëjmë matë mirë edhe matë amëllë, edhe ju vetëm ansamlin edhe qytetin, po dhe vendin tonë, që t'i prandaloj ata, mos mendojnë për një jetë tjetër matë mirë e jashtë Kosove. Po, Gazvend? Falë aktiviteteve tona, jo veç tona si ansambër, po edhe ka dhe grupe tjera, që marrin pjesë në për këto ahengje familjare, por ruhet tradita. Sepse tash duk pas parasysh që dasmat jenë bo bashkohore. Pa varsysh që dasmat jenë bo bashkohore, por jipët një farë apsire, mbrenda qati 4-5 orshit, të një dasme, të një ahengu familjar, të shfaqet edhe traditat e vjetra. E një prej atyre traditave djeta, të pas parasysh kostumet, ato kangët, elementet koreografike të valëve, jemi edhe na me ansambër që paracitemi në për ato hengje familjare. Kështu që krahas bashkohorës, po për cilët të gjeneratat e reja, edhe ajo tradicionalja e vjetër. Si shta jetoni, ne kemi pas rast, dhe kemi rast për thuaj se gjithdo ditë në për gjithdo darsëm, që qifti ka lindë, është rritë dhe tani po martohen që jenë lindë në Gjermani, apo në Zvicër. Dhe kur të vijen këtu në Kosovë, të pas parasysh primët e vetë që kanë dashtë me bërë një darsën madhështore, me ato traditat që ishin a ka hije, dhe habiten për të mirë, kur shofin për shumë kostumet, valët koreografike, levizjet e tona, sepse na i kultivojmë traditën, dhe përmë krasë bashkohorës, po vazhdojnë edhe ajo tradicionalja. Këtu që po ma mërë menja që nuk ka kur gjëtë keqe, veç që po begatohet edhe po pasunohet edhe ma shumë darsmja bashkohore. Definitivisht. Po me cilën prej figurave publike ndoshta do të donit të taluanit një valë dhe të cilën? Jeton? E ke fjallën për? Figurat publike do me thonë që i kemi në estradë. Këngëtar, politikan, aktor, a ka ndo një prej figurave publike që e keni mindu ndo njëherë? Ne kemi bashkëpunime me shumë këngëtar të estratës kosovare dhe marim pjesë zakonisht në videoklipit të tyre, të cilat ata promovojnë këngën apo nxjerrin një këngë të re. Edhe se si mund të përgjigjem në këtë pytje, shqiet e juja personale, se jam pytje për juve, du me thonë, si jam të më pytë në përgjësin në general. Absolutisht, thjesht, së më mundëm me potencu se... Ndo një dëshirë, ndo një preferencë, ndo një...
Ose edhe në politik dikush? Jo, bëse me politik në... Po, jemi larg, ne veç në këtë drejtim, s'po mund t'ja përgjigje se me këndu në duat valzoj e tjera tjera, por të gjitha ata të cilët kanë dëshirë të valzoj, ne i presim, sepse gjithë i kemi miqë, kemi dashamirë. Ju të më thonë me të kësë përdejshit me valzoj, api bjenë që shto? Ai që afrod me valzoj, ne mi presim për ndryshe, kështu të me përgjigje të zdia si në tavan. Në regull. Apo ne vetëm edhe diçka me potensu këtu, po du me ndërlidh me atë pjesën e darsmave, si këtë vit në ka rastis diçka shumë interesante, kemi qenë me një darsëm këtu në... në Prishtinë, në një restoran në Prishtinë, dhe në një moment kemi rastis që në atë darsëm të jetë prezente edhe princesha e Malajzisë. Po, ndërsa organizatori dhe apo personi cili në ka ftuar neve, në tha se si mund t'ja bëjnë një surprizë. Ndërko që e princesha e Malajzisë kishte qenë sikur të ishte shqiptare. Ishte vesh me fustan, ishte ly, ta mamë sikur që zhvishën motra tona dhe gra tona në përgjësi, dhe s'kisha idejnë se si mund ta involvojshë në vale, e tha du të pa tjetër. Po në anën tjetër, në 4 anë, 5 anë, dhe aty restorant kishte roje. Po. Dhe ne, a kemi ardhë me nëjë, me nëjë darësëm, a kemi ardhë me nëjë vend ku ta di qëfare. Kure kuptum që ishte princesha e Malajzisë, atëre në bashkëpunim me te, thamë në momenti kur ta fusim qiftin në mes, përja bëjmë një surprizë kësaj princesës e Malajzisë, që edhe ajo letë futët në mes, besonja për jo, zdo hapë, zdo rritëm që valzon të qifti, edhe ajo e valzon. Në kërishet, dishka një befasi për njeve, një princesh nga Malajzia, mësafire, por në atë darsëm, ishte prezente, me roje, dhe valzon të shqip, edhe ishte... Edhe hapa ti dinda, për jo? Gjithë shka, edhe si për mos ti dinda, e mësoj, e mësoj. Edhe kjo ka qenë dishka njëna prej darsëmëve të cilën më kalonë në Bresa, ku një princesh e një shtetin shumë të largët, prezente në një hankë, sigurisë sa i ka pëlqy, se ata para se marë në për darsëmë, ata sigurisë ata njerë e këshilonë, në shofim, hullum, tojmë, aja vlenë, dhe ka qenë sigur se të ishte e mësafire rëndomët. Kjo ka qenë njëna prej surprizave. Perfekt. Mirë, unë duat ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen në emisionin Pak pa thënë natën e mirë. Ju dëshiroj shumë suksese, shumë shëndet besa, edhe sukseset mos ju ndalshin asnjëherë. Faleminderit, kënaqësia ishte e jona, i shollashimi gjithmonë për të mira. Faleminderit shumë jeton, faleminderit shumë gazetarë. Ishte kënaqësi dhe me dëshirën më të madhe kemi ardhur në emisionin e juaj. Faleminderit shumë. Ju falenderoj. Faleminderit të gjithë shikuesve që ishin me ne deri në këtë çast. Tani është koha që themi natën e mirë dhe t'ju le ta kem për nesër broma nga ora 10:30. Ky emision mundësohet nga Kolegji Univerzum dhe Shkolla Finlandeze. I fuqizuar nga Universiteti Shtetëror i Arizonës, universiteti më i madh publik dhe më inovativ në SHBA. Kolegji Univerzum transformohet në Uni. Universum International College. Ky partneritet strategjik përfshin të gjitha fushat e studimit, duke ju mundësuar studentëve tanë një edukim të klasit botëror me kostot të përballueshme. Filloni studimet në Uni dhe përfundoni ato në Arizonë me diplomë të dyfisht. Universum International College dhe Arizona State University. Së bashku, fuqizojmë Kosovën. Shkolla Finlandeze lanson programin Impact në Kosovë. Tani edhe në gjuhën shqipe me çmim të përballueshëm. Duke filluar nga 195 € në muaj, apliko tani në shkollën me sistemin nr. 1 të edukimit në botë.